Me emër të Allahut, mëshirues dhe përdlimtar i madh. O ti i mbështjellur Muhamet, zgjoju lutju Perëndis natën, po të paktën gjysmën e saj ose edhe me pak nga ajo, ose diçka më shumë se ajo, dhe lexo Kur'anin me kujdes dhe qartë. Ne, me të vërtetë, do të dërgojmë ty fjalë të rënda, sepse zgjuarja matën, me të vërtetë, vepron me fuqishëm dhe shprehet mësimet jam me të këtjelta. Me që ti, me të vërtetë, ditën je shumë i angazhuar, dhe përmende emrin e Zotit tënd dhe përkushtoju krejtësisht atij. Ai është Zoti i lindjes dhe i perëndimit, s'ka Zot tjetër përveç tij, dhe atmerre për mbrojtës. Dhe duroji llomotitjet e atyre dhe largohu nga ata në mënyrë të bukur. E lëmoni mua të qeroj hesapet me ata që të konsiderojnë ty përgënjeshtar, të cilët jetojnë në luks dhe jepni pak afat atyre. Se, padyshim, ne kemi pranga dhe zjarr, dhe gjellëra që ngelin në fyt dhe dënime të dëmshme. Në ditën kur toka dhe malet dridhen e bëhen si grumbuj të shkapërderdhur të rërës. Ne juve, me të vërtet, ju kemi dërguar një profet dëshmitar kundër jush, ashtu siç ja kemi pas dërguar një profet Faraonit. Por Faraoni e ka kundërshtuar profetin, andaj e kemi dënuar atë me dënim të rëndë. Qysh do të ruheni ju nga dënimet nëse mbeteni jo besimtar ditën në të cilën fëmijët bëhen të thinjët prej tmerrit të madh. Atë ditë, qielli do të çohet nga tmerri, e premtimi i Zotit do të jetë i plotësuar. Kjo, me të vërtetë, është këshill, dhe kush dëshiron, le ta zgjedhë në rrugën që shpjetet Zoti i tij. Me të vërtetë, Zoti i të di, se ti humba me lutesh me pak se 2/3 të natës, ndonjëherë gjysmën ose të tretën e saj, se edhe disa prej atyre që janë me ty. Zoti e ka caktuar gjatësinë e ditës dhe të natës, ai e di se ju nuk mundeni me e llogaritur atë, andaj ju ka bërë lehtësi e ju lexoni Kur'an aq sa mundeni, ai e di që ndokush nga ju do të jeti semur, kurse disa të tjerë udhtojnë nëpër botë, duke kërkuar dhuntitë e Perëndisë për jetesë, dhe të tjerë që luftojnë në rrugën e Perëndisë. Prandaj, lexoni ju sa keni mundis nga Kur'ani, dhe kryeni namazin dhe jepni zakatin, dhe për hir të Perëndisë jepni jua, sepse çdo të mirë që e përgatitni ju për vetëm e parë, do ta gjeni te Perëndia me të mirë dhe do të keni shpërblimet e madh. Kërkoni falje te Perëndia, se Perëndia, me të vërtetë, është falës dhe mëshirues i madh.